Në nisje të sezonit veror, Ministri Petrit Malaj dhe Drejtori i Doganave Besmir Beja deklaruan se janë marrë masa për përballimin e fluksit të lëvizjeve në portin e Durrësit, duke përforcuar shërbimet dhe duke synuar reduktimin e kohës së pritjes për qytetarët. Është e rëndësishme që edhe Drejtoria e Përgjithshme e Doganave me stafin e saj të marrin masat e nevojshme në mënyrë që të facilitojnë hyrjen e daljen e turistëve, përpos mikpritjes dhe krijimit dhe facilitimit të shpejtë të lëvizjes së hyrjeve dhe të daljeve në portin e Durrësit, duhet që të merren masa edhe në pjesën e sigurisë portuale për sa i përket hyrjes së daljes së mallrave të palishëm. Brenda këtij sezoni, punojësit e doganës, veçanërisht porti i Durrës, do jenë të pajisur me kamera trupi. Kamerat e trupit bën të mundur që transportojnë të dhënat në Drejtorinë e Përgjithshme të Doganave, qoftë pamjet video, qoftë pamjet audio, dhe do të sigurojnë një ndërveprim më të kujdesshëm të personelit administratës doganore me çdo qytetar ose çdo biznes që i lidh puna me ta. Gjatë një vizite në port, Ministri dhe Drejtori i Doganave nënvizuan se koha e pritjes për makinat private duhet të mos jetë më shumë se 2 minuta, ndërsa për kroçerat deri në 20 minuta. Gjatë muajve të verës do të shtohen edhe korsitë dhe do të riorganizohet stafi në oraret me fluks të lartë, ndërsa trafiku tregtar do të ndahet nga lëvizja e mjeteve private.